ditë pune në Komisionin Evropian me drejtorin për zhërim edhe FCC, që është Christian Danielson, nikosisht me zonin Natalia Postolova, që është përfaqësuese BE-s në Kosovë. Kosova është palë kontraktuese me BE-n në Mësoan. Nikosisht Kosova ka adoptue agendën e reformave europiane të njërësijera edhe ashtu zbatim. Sëtë fokusimi ishte në programin për reforma ekonomike edhe në lanëshimin e këti programi për vitin që vjen. Ishte një mundësi e mirë pra që të marim direkt nga zoni Danielson edhe sugjerime për ato aspektet ma më rëndësi të këti programi. Pra, edhe kjo e vërtetën për pushtimin e BE-s, për perspektive në Europiane, për Kosovën, edhe për rajonin tonë. E falenderoj, zotin Danielson, për kohën, për të përkushtim, një kosisht e uroj Kosovën, edhe për miratimin pa me vot në parlament marveshës IPA, që është një marveshë që të shmanë në përkushtimin e BE-s, për qytetarët e Kosovës, për përmirësimin e jetës, ashtu si kush është qëllimi edhe i reformave që po i trajtohim sot. Ju falenderoj, zotin Danielson, fjala është e juaja. Të rikonfirmuar edhe njëherë perspektivën evropiane të Ballkanit Perëndimor. Sigurisht që kemi zhvilluar diskutimet përbashkëta të shohim se si ne nga ana e Komisionit Evropian ta përkrahim Kosovën në këtë rrugë. E di, është një rrugë sfiduese, ka të bëjë me reformat në ekonomi, reforma në sistemin e arsimit, në administratë publike, menaxhimin e financave publike, madje edhe shtyrjen përpara të strategjisë për energjinë. Zoti Kryeministër, kujtoj që kemi pasur diskutime shumë të mira për gjitha çështjet që i diskutuam, patëm gjithashtu edhe mundësinë për lancimin të programit reforma në ekonomi, i cili njëkohësisht është një instrument për koordinimin dhe prioritizimin e këtyre reformave. Gjithashtu kemi pasur edhe diskutime të detajuara sa i përket reformës për agjendës për reforma evropiane, ku janë identifikuar çështjet kyçe ku fokusohet Kosova, meqenëse edhe dua të falenderoj kryeministrin për programin qeveritar i cili adreson disa nga këto çështje. E përmenda më lart që kjo është një punë dhe një rrugë e vështirë nga ana jonë, nga ana e Komisionit Evropian, ne do të vazhdojmë të ofrojmë përkrahje për këto përpjekje të qeverisë Kosovës, përkrahje në aspektin e ofrimit të këshillave, përkrahje në aspektin e ofrimin e këshilltarëve që vinë këtu dhe ju ndihmojnë, madje edhe për përkrahje në asistencë financiare. Mendoj që është e rëndësishme të njohim shumën e asistencës financiare cila është dedikuar të aktualisht për Kosovën dhe për këto përpjekje. Që nga viti 1999, 2.5 miliard euro janë zotuar në formën e granteve për Kosovën në këtë drejtim dhe ne po vazhdojmë në nivel të rreth 100 milion eurove asistencë brenda vitit për këtë qëllim. Prandaj edhe për këtë jam shumë i lumtur dhe du të uroj edhe një kryeministin dhe parlamentin dhe forcat politike në Kosovë për vendimin që sa po u morë në parlament. Është e rëndësishëm, është vendimi i rëndësishëm, është dikon 75 milion euro cilat ndohen për, apo zotohen për arsimin primar, kujdesin e fëmijëve, për administratën, për reformën e administratës publike, për menaxhimin e financave publike, kështu me radhë. Mendoj që jam krenar që kemi pasur mundësi që të bisedojmë rreth këtyre çështjeve. Faleminderit, të ndonë të rëpres këtu fjalimin tim.
Je vona është njështje prej portalit Arbresh Pitinko. Zhutri Danielson, pytja këtë bëj me qështjen e demarkacionit. Nëse këtë vetë nuk ratifikuat marveshja e demarkacionit mes Kosovës dhe Malit të Zi, edhe për sa të qëtyjet liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës, e po ashtu edhe si eshte një progresin që është bërë në luftimin kundër krimit organizuar dhe korupcionin, ku po ashtu edhe kjo është njëri prej kushteve për liberalizim të vizave. Po ashtu edhe për juve, zotri Haradinaj, pyetja ka të bëj me atë që Bashkimi Evropian bashkë me disa vende anëtare tashme kanë arritur në një fazë mjaftë rëndësishme të ashtu quajtur procesi i Berlinit. Cili është ndrimi i qeverisë tanishme në lidhje me që ta kriju një zonë të përbashkët ekonomike të Ballkanit, ku hyn edhe Unioni Doganor. E që qeveria e kaluar në formë mënyre e ka kundërshtu këtë bashkim, duke thënë që do të dëmtohet buxheti i vendit. Faleminderit. Po filloj me pyetjen e fundit, mendoj që është shumë e rëndësishme. Një nga sfidat në përpjekjet e reformimit është adresimi i krimit të organizuar në nivel vendit, gjithashtu edhe korrupsionit. Është e rëndësishme për disa arsye ndryshme. Është e rëndësishme edhe vetë për vetë Kosovën. Është e rëndësishme për klimën e biznesit. Nëse flasim me operatorët ekonomik dhe i pyesni se cilat janë çështjet e rëndësishme për ju dhe cilat e të mundësën të krijimin e punëve e vendeve të punës, ata theksojnë korrupsionin, krimin e organizuar e kështu me radhë. Prandaj kjo është një element që është shumë e rëndësishme që ata adresohen këtë çështje. Po gjithashtu pajtonëm që është edhe një nga kriteret sa i përket urdhërrëfyesit për liberalizimin e vizave. Kur vinë këtu edhe që përmendet edhe çështjen e marrëveshjes së demarkacionit, kriteret janë të njohura publikisht dhe ne këshillojmë që të shikohet se si të adresohen kriteret. Kjo shkon për qeverinë e Kosovës dhe nga ana jonë, zotimi jonë është i qartë. Një hap është kryer. Komisioni është i gatshëm që të bëj rekomandimin për liberalizim të vizat sa po të kryen këto qështje. Zonën ekonomike, ashtu si është prezentu, Kosova ka vështërsime u kryqë në këtë zonë, përshka këse vendet tjilë shkëmbimet ekonomike trektare, i ka shumë pështira me disa prej qive në rejë, ka ka vështërsime. Ne, si kurse dini, jemi të interesu, pra Kosovë është interesu që përmes procesit Berlinit dhe përmes një përkushtimi që i gjithëstan nga kjo proces pra të mërë pjes në zhvillime të rajonale edhe po ashtu që të përshpejtoj procesin e vetë dhe i bëjes, por janë disa vështërsi që da duhet të ajtohen. Ju jeni ndjeni që kemi caktu koordinatorin nacional, është Zoti Gazmenda Grashi, i ngarku. Mirë pa, jemi një fazë të heshme të jafim një vlerësim definitiv ose final që si do të rrjel, pra, ose si do të kyqet Kosova në këtë proces. Edhe një kyqet. Tashtë një, pak më shumë, se një. Edhe një kyqet për Zotit Daniel Soq. Nëse bazume me këtë shumë për cilën ja ka fokusën në kanë Kosovës, një valisht, kur posë kushtit, nëse nuk rrjel mund, besoj do të ketë edhe tashu e përshët dëne. Cili të tjetë dënimi tashu e nëse Kosova nuk arrin ti përfundet gjitha ato reforma që parashikjen me këtë shumë cilën ju për afrën në Kosovës në dikën e sotme. Për zotin kryeministër, një për qështëve pa të shumë ka qenë edhe puna me energjinë, edhe parashikjet dhe të ju keni marë masa se ka këtë edhe adresimi të në qështëve puna me energjinë dhe din marveshën që keni tërë me banorët ati për të ndiruar hapsirën në një që të ketë të gjëtë jafushur, po në anën tjetër duke që shumë dhe mund të arrim më më dhe sa që kej po ka, më shumë se 5.5 nga. A do të mund edhe me boni zgjidhe për me gjithë në që mos të reflektoj kjo në faturat e vitit tashëm. I would never do it.
Asnjëherë nuk do shas ai dënimin që e përmendë juve, është kjo është një përpjekje e përbashkë që ta shtym Kosovën përpara vendin tuaj, ta shtym përpara në rrafuar agjendën e reformave. Kjo agjendë ka avantazhet e veta. Dhe këto i kemi vendosur në marrëveshjen për MSA, edhe gjithashtu edhe në era në agjendën për reforma evropiane, ba ditë që këtojmë edhe në PRE, këtë do tjetë qasja e në që të ofrojmë këtë prokroje. Dhe do të më të shohim se çfarë mund të bëjmë që të ndihmojmë Kosovën që të lëviz për para në këto reforma. Dënimin ja japim vetës nëse nuk i përmbushim reformat dhe nuk e dëshmojmë seriozitetin tonë, e dënojmë vetën si vend, se proceset nga dalëshohen, ndihmat paksohen ose ndalen, pra është një dënim që mu imi adhon vetës, edhe këto jemi keqësisht të vetëdijshëm, edhe besoj që edhe kjo është pjesë e bisedës, pra interesimi që Kosova me rritë kapacitetet e veta, për me zbatue edhe programin e reformave ekonomike, po edhe reformën në tansi. Edhe reformat në ende ligjë dhe në gjithësor janë interesyni direkt, pra kemi ngeqer. Sa i përket e qështis energjis, tani ne do të shkojmë për zhidhe reale, jo për zhidhe perfekt ose të përkryme, edhe për zhidhe në kohë, për vendime në kohë. Do edhe një ati falenderoj banorët, aty në zonave për mirë kuptim. Nikosisht falenderoj edhe menaxhmentin e Kekut për një qasje vërtet ndihmëse që mu zhjetë kjo qështje. Kosova do të vërteton kapacitetin e vetë që me rujtë stabilitetin energetik. Pa sot për sot me rëndësi është po hymë ndihmër që të kemi furnizim e energji. Një falenderit. Nuk do të rezulton kjo me rritje çmimit për konsumatorët. Falenderoj shumë edhe një herë e falenderoj zotin Danielson për kohën, delegacionin, zotin Apostolova që është gjithkohën me ne, e falenderoj. Estou para isso, mas não é nada.